4 mënyra për të forcuar sistemin tuaj imunitar psikologjik. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Të gjithë ne përjetojmë dhimbje dhe stres, por truri ka disa mënyra të zgjuara për të na mbrojtur. Një mekanizëm vetëmbrojtës i ngjashëm me sistemin imunitar të trupit është sistemi imunitar psikologjik, e që është një seri procesesh që truri ynë fillon për të na ndihmuar të kuptojmë mjedisin e pafavorshëm ku mund të ndodhemi dhe t'i japim kuptim asaj që po ndodh, dhe në fund të gjejmë pozitiven për të ardhmen. Për t'u përgatitur për momentin kur do të gjeni veten në një situatë të vështirë, janë pyetur ekspertët për praktikat dhe këshillat e përditshme që njerëzit mund të zbatojnë për të siguruar që sistemi i tyre imun psikologjik të funksionojë në mënyrën më të mirë, raporton The Guardian, transmeton Plan Kosova, TV. Lëvizni nga negative në neutrale. Truri ynë ka një paragjykim negativiteti që do të thotë se ne fokusohemi në përvojat e këqija më shumë se në ato pozitive. Kjo ndodh sepse të qenit i kujdesshëm ndaj rrezikut dhe vështirësive të mundshme na mban të sigurt nga dëmtimi, thotë Dr. Joseph Barker, psikolog klinik. Ndërsa në aspektin evolucionar, të qenit të kënaqur për periudha të gjata na bën më pak aktiv dhe më pak të motivuar për të shkuar drejt qëllimit tjetër. Qasjuni momentit aktual. Një aspekt tjetër kyç i forcimit të sistemit imunitar psikologjik është të përpiqesh të jesh në momentin aktual. Duhet të përqendrohemi në atë që mund të kontrollojmë, në vend që të bllokohemi në përtypje dhe potencialisht spirale, thot Barker. Një nga mënyrat më të mira është përmes ushtrimeve të ndërgjegjes. Tipikisht duke marrë formën e meditimeve të udhëzuara ose praktikës së strukturuar, ndërgjegjja inkurajon pjesëmarrësit të përqendrohen në frymën e tyre, ndjesitë trupore dhe ndërgjegjësimin për rrethinën e tyre, përpara se të pranojnë mendimet dhe ndjenjat e tyre pa gjykuar. Gjeni kuptimin tuaj. Jeta është shpesh e paparashikueshme dhe plot momente që mund të na destabilizojnë. Për autoren dhe ekspertën e elasticitetit, Anne Grady, jeta është si oqeani dhe ka raste kur të notosh përmes saj mund të ju bëjë të ndiheni të pabesë dhe të lëkundur. Pikërisht atëherë kemi nevojë për një qëllim, për të na mbajtur të fokusuar dhe për t'i dhënë harkut më të gjerë të sjelljes dhe përvojave tona një sens qëllimi. Të kemi një fund në horizont na ndihmon të ndihemi më të përkushtuar ndaj udhëtimit, edhe nëse ndonjëherë mund të jetë i vështirë, thot Grady. Praktikoni pranimin. Dëmshuria është thelbësore kur sistemi ynë imunitar psikologjik ndihet i bllokuar. Kjo ndodh në situata të traumës ose shqetësimit të zgjatur, të tilla si humbja, thot Barker. Në këto raste, këshillat dhe truket mund të ndihen të rëndomta ose edhe ta përkeqësojnë situatën, duke sugjeruar që ne mund të mendojmë rrugën për të dalë nga vështirësitë tona. Në këto momente, është e rëndësishme që thjesht të pranojmë emocionet tona, shpjegon Grady.